Një banorë të artës dje ka marrë lëndime të rënda trupore në pjesën e poshme të stomakut nga lopa. Si pas informacioneve, ajo është e lindur në vitin 1963, e cila pas marrjes e lëndimeve nga anë e familjarëve sjellur në spitalin klinik të Tetovës. Banori i artës është trajtuar në spitalin e Tetovës, ku është dhënë ndime e parë, por për shkak të seriozitetit të lëndimeve, është transferuar si rast urgjent në klinikat e Shkupit. Sipas njoftimeve, pacientja ka patur mjaftë gjakderdhje, ndërsa pas trajtimit në klinikat e Shkupit, e njëjta është në gjendje të mirë.